Në ditën e shën Nikolas, familje se Stefan Jovanoviqit nga fshati dobratin i Graçanicës, po i vijet gurthe i li i shtëpi Fal Ministris për komunitet dhe këthem, familja Jovanoviq nuk do të jetoj në shtëpin e vjetër. Kjo shtëpi do të thot shumë për mua, deri tani askush nuk në kandih muar. E falendroj Zotrin Rashici, falendroj të gjithë jetoj me gruan dhe me dy vajzat dhe në bashkësi me vëlajnë dhe baban, falimderi të gjithve, shtëpia e ka 75 metra katror, punoj si sigurim. Në vënje e gurthemilit të shtëpisa Jovanovishet, mori pjese dhe ministri për komunitetet dhe këthim në nadrashic. Mendoj se është ditë shumë e veçantë për neve serbët dhe kjo na jep shpresë se ne mund të jetojmë të mbjetojmë këtu dhe natyrisht të ndihmojmë familjet që jetojnë këtu, siç është familja e Stefan Jovanoviçit, i cili është njëri nga fituesit. Ai për më tepër tha janë koordinuar me komunën e Graçanicës, që familje që aplikojnë për leje të ndërtimit për shtëpi të kenë prioritet. Më vjen mirë që njëftoj se mos marveshjet që i kemi pasur, i kemi sharuar dhe ka marë për emtim nga komuna e Graqanicës që të gjithë aplikuesit të tanë që do të kemi ende nga kjo komunë, do të kemi prioritet dhe lejët e tyre për ndërtim, do të shqyrtohen me urgjens dhe ato do të mundësohen brenda 2 apo 3 ditëve. Me gjithat, Rashi tha se Ministria për Komunitetet dhe këthem do të vazhdoj të mbështes dhe të koordinohet me projekte të njashme në të ardhmen, duke u fokusuar në sigurimin e shtëpive të reja dhe renovimin e shtëpive egzistuese për banoret e komuniteteve jo shumis në të gjithë Kosovën.